Ta kuptoni se bletë kanë probleme, me fjalë, janë të smura ose nxjerrin pjellje të smura ose nxjerrin bletë të vdekura jashtë, se shumë prej jush nuk e dinë se mund të kenë bletë që mund të nxjerrin pjellje të vdekur jashtë edhe në këtë kohë që jemi në mes të nëntorit ose bletë të vdekura jashtë, do të shkoni në mëngjes, mbanja mend këtë dhe shikonja, edhe aty do e dalloni se cila bletë mund të jetë me smundje e smur apo jo. Kur të shkoni në orën në mëngjes, sapo të ngriheni, për ju që i keni afër, se ju që i keni shumë larg, mbase nuk arrini do t'i shihni, po ju që i keni bletë afër, kur të shkoni në mëngjes ka ora 6:30, që akoma bletë s'kanë vazhdu sulmin, që nuk kanë vazhdu të dalin jashtë, po të shkoni edhe të shikoni përpara tek dera, aty do e shikoni se dalin, i nxjerrin bletë të vdekura aty në tokë, aty përpara derës. Sepse gjatë natës ato mund t'i pastrojnë disa që vdesin ose që janë me probleme, i nxjerrin tek dera, nuk i marrin mi hedh larg. Sepse nga që është natë, bleta nuk del me fluturu me ik larg natën. Edhe kur shkosh nesër në mëngjes, ti e shikon se nëse bleta ka probleme, ka ndonjë smundje apo ka një diçka, sepse ti nxjerr bletë të vdekura dhe ti hedh aty jashtë në tokë tek dera. Ose mund t'i keni mu aty sipër tek dera, vetëm i nxjerr jashtë dhe ti lën aty. Po shkosh herët në mëngjes e shikon këtë që po të them unë dhe shikon nëse bleta ka ndonjë problem, ka ndonjë smundje apo jo. Edhe aty e sheh se çfarë po bën. Se po të shkosh, kur shkojnë shumica shkojnë vonë, pasi bleta ka vazhdu punën, pastaj bleta i merr ato bletë të vdekura ose të pjellin e vdekur ose ato që i ka me probleme, i merr dhe i largon, i hedh shumë larg kosherës dhe ti se kupton dot. Në disa raste se kanë atë fuqi dhe i hedhin direkt aty jashtë derës, i hedhin aty në tokë, po shumica bletët në moment që vdes njëra ka probleme brenda në koshere e marrin dhe e largojnë, e hedhin, mund ta hedhin larg me kilometra, që mos t'i infektohen tjerët. Ato janë shumë shumë inteligjente. Po gjithsesi provojnë këtë që ju thash, kur të shkoni në mëngjes herët edhe i shikoni tek dera nëse bletët kanë problem apo jo. Se disa mund të vdesin nga nozema, që mund të kenë akoma nozemë, edhe pse jemi në mes të nëntorit, për disa parke kanë nozemë. Ose nga varroa, disa nga temperaturat e ulta, bleta që është jashtë lëmshit dimëror, disa nga ato vdesin dhe bletë t'i marrin të nxjerrin të hedhin jashtë. Po nëse shkon çdo ditë, edhe i shikon që shikon çdo ditë se nxjerrin bletë vdekura jashtë, shef që kanë pjellje të